Korrupsioni dhe shantazhet në Maqedoninë e Veriut kanë përfshirë në një skandal të përmasave të mëdha krerët e gjyqësorit, si edhe disa politikanë dhe biznesmen. Pronari i një televizioni në Shkup, Bojan Jovanovski, i njohur ndryshe si Boki 13, së bashku me shtetasin Zoran Milevski Kiçec, kanë siguruar disa përgjime të biznesmenëve dhe politikanëve. Dyshohet se ata i kanë marrë nga Prokuroria Speciale, madje nga vet Prokuroria Speciale Katica Janeva. Përgjimet besohet se janë përdorur si shantazh me qëllim që të zhvasin para nga persona të përfshirë në regjistrime, kryesisht biznesmen. Të dy të dyshuarit, ndërkohë, janë arrestuar. Pronari i televizionit, Boki 13, dyshohet ndër të tjera se i ka marrë 1.5 milion euro biznesmenit Orce Kamçev. Ky i fundit, një sipërmarrës i fuqishëm me shtetësi edhe bullgare, njihet si një njeri i afërt i kryeministrit bullgar Bojko Borisov dhe një financues i fushatave të tij zgjedhore. Sipas prokurorisë, Kamçevi ua ka dhënë paratë, ndërsa si dëshmi ekzistojnë audio dhe video regjistrime. Pas një heshtjeje disa ditore, prokuroria speciale Katica Janeva ka deklaruar se nuk është e përfshirë në këtë skem korrupsioni. Pritoa, nesa kam da ostavam pogrëqem peqeto. Jeta ime ka qenë në sinjestër dhe emri im është lakuar gjithmonë në mos marveshjet partijake. Asnjëherë nuk jam ndjerë e përfshirë në rastin e reket. Me përgjithësi e them se nuk e kam keq përdorur pozitën time, të cilën edhe për momentin e ushtroj. Ftoj institucionet që të hetojnë rastin deri në fund. Asnjëherë se kam shehur se njihemi me Boki 13 dhe se djali im ka qenë i punësuar në televizionin 1TV. Tashmë prokuroria po heton edhe dy telefonët celular të prokurores speciale Katica Janeva, nëse ajo ka biseduar në telefon me Boki 13 për video përgjimet e dhona dhe për marje parash në këmbim.